Atëherë situata vazhdon akoma që vatra zjarrit është aktive prej 5 ditësh, edhe pse kemi ndërhyrë nga toka dhe nga ajri, pra vatra zjarrit duke qenë se shtrirja është me një perimetër shumë të gjatë, është aktive, por jo me përmasa shumë të mëdha. Ajo çfarë bën të vazhdoj është se kemi të bëjmë me një sipërfaqe shkurë, ferra, bartë, thatë, të cilën është e pamundur ta menaxhosh me mjete rrethanore, dhe për këtë arsye dje kemi aktivizuar helikopterin Kangur, i cili ka punuar për një kohë të gjatë, i cili ka bërë të mundur dhe mbylljen e një vatre zjarri me një perimetër goxha të gjerë. Presim dhe ditën e sotme, sipas situatës, pasi forcat operacionale të mbërrinë në vendin e ngjarjes, ku na japin dhe një informacion më të detajuar që të vëmë në lëvizje prap helikopterin për ta menaxhuar dhe për ta mbajtur nën kontroll situatën. Ditën e sotme që në orët e parë të mëngjesit kemi aktivizuar rreth 80 forca operacionale nga MZSH-ja, pra nga 3 bashkitë Korçë, Maliq dhe Pogradec, në ndihmë të bashkisë Pustec, pra zjarrfikësve të Pustecit, forca operacionale nga ushtria, nga Agjencia e Zonave të Mbrojtura, forca operacionale të emergjencave civile, të cilat aktualisht ndodhen duke vajtur për tek vatra e zjarrit, e cila kërkon të paktën një kohë minimumi prej 3 orësh në këmbë. Pasi këto forca operacionale të dislokohen dhe të shikojnë situatën në vendin e ngjarjes, do të na japin informacion të detajuar për sa i përket zhvillimit të kësaj vatre, dhe më pas do të merret një vendim nëse kërkohet një ndërhyrje më specializuar nga ajri, ashtu siç edhe ditët e djeshme e kemi bërë, apo është e mundur që të lokalizohet brenda ditës së sotme deri në orët e vona të mbrëmjes. Kjo është në varësi të erës. Nëse era do na favorizojë që të mos të jetë në aktive gjatë ditës, situata e zjarrit mund të ndërpritet dhe mali i Prespës mund të mos preket nga vatra e zjarrit. Nëse era do ta favorizoj, atëherë është e mundur që zjarri mund të depërtojë në malin e Prespës, e cila është edhe një zonë e mbrojtur, por drejtuesit e strukturave operacionale do të bëjnë vlerësimin në mënyrë që ne të aktivizojmë ndërhyrjen nga ajri që zjarri mos depërtojë në zonën e mbrojtur në malin e Prespës, pasi do të na krijonte edhe probleme më të mëdha për sa i përket menaxhimit dhe lokalizimit të saj. Atëherë, ai fondo është dhënë, ato para janë lëvruar, kështu që duhet ta ndjekim bashkë me prefektin dhe ato para që ju keni, ju takojnë të merrni para këtu. Gjithë bashkia, një farë bashkia është këtu, pra nëse ne merrni para prandaj se ti pra të gjithë sa kanë them se juara po vetë ka pse i thjesht është shumë normal. Vetë isha marrë me plot. Sa sa që unë saktoj dhe vetë mbështetës të operacionit. Ka qenë pardje veti pari në situatë, më rëmbeu radion, më rëmbeu djelve, nuk e pas çuba. Përtej asaj çfarë bën unë po ti më bësi. Shteti. Na më i vjen. Mirë. Çkemi të fund të ditës dhe qoftë edhe jo se duam që ne të kemi njerëz shoqëruar, por një impakt mediatik janë 50 shfaqje zjarre në vit, nuk di ku shkosh më përpara në gjithë Shqipërinë. Edhe muaj i tillë që do të vazhdojmë edhe herë që në kufi me Maqedoninë, vjen me Maqedoninë me do të mund të ishim që në turiste ish Dhe lunda keq, po më të dojko. Do flisë më. Besoj sa më le. Për çdo gjë nëse keni me diçka që nuk ka funksionuar, se ka të mira dhe të këqija dhe vetë. Jo vetëm nga adresja e ndërsimit të marrëdhënies, në shtëpi apo në hotel apo aty. Por nëse është e nevojshme, do vijmë në funksion më të mirë. Por me çelëim gjithmonë, tajmë gjithmonë. Ju thashë ta studiojnë maksimum ato të tjerë nga asaj, sepse djegë është në fare. Diçka zakon pasi sa dhe subjektet ose bizneset dhe gjithë vëmendja është përqendruar aty ku ka qenë më e rëndësishme asgjë. Do të shkojë 6 herë nëse nuk punojmë për në 24 në 7 ditë të javës për të vënë në kontroll të vallëtari. Kështu që do mundohemi në çdo lloj forme të jemi pranë jush, të jemi në mbështetjen tuaj. Në stacionin fuqi po të dalë si në mekanizmin evropian ku pala Maqedonisë ose ajo greke ose vendet fqinje që kemi më afër vjen në lëvizje. E di që keni vështirësi, e di që mbajtuni lart nga Shërbimi jashtësinë si sektor bashkëpunëtor Bogratec dhe Mali, të cilët janë ndodhur në Prag. Po përgatitemi për të filluar marshimin për ndërtimin të vendit të ngjarjes. Atëherë zoti drejtor, kemi sot është dita e 6. Gradeci. Sa jemi? 4. Policia, Maliçi ku ishin? Shqiptare ku tonë në koridorët. Ka bërë një dy tërhedhje të ujtë, po të tërhedhje të ujtë. Se të le kemi dignu. Me benzina shtë magina? Me gaz. Kamira një bërgjët. Se të aty vetë objektet që gjetin i përkisë një organizim të një pikniku që mundëson gjetën vatra, zjarri gjetën... Ne jemi në majfara, në kufine në Bogradecë. Po. Më shumë jemi në mërë. Ka pasur rase që shkutur në apsidën tonë në sa momente që preket ajo distanca në shkutur, dërsa duke filluar që nga gjia drejt, në përgjat kurrizit të shpjesë. Qa shikoj këtu para shpjesa tonë kompletë, nga prezi që vret poshtë, masane shpjesë.